Në nënda, lëtësoni të dyrën. Dova. Ma shumë lartësi, mere gazin. Mere gazin, ashtu, shumë mirë. Ky është studenti tretë që merr kontroll markë? Sigurisht. Gatë qine katra, ju lejoj juve ngritin. Mere gazin, ashtu, ashtu, mere gazin, mere gazin, mere! Ta fini do drejtimin, edhe njërë drejtimin. Lartësin, lartësin, kujdes, drejtimin. Mere gazin, drejtimin, dorej zanë vënd, drejtimin. Ulje dobët. Ju si instruktori Astrid duhet kishit punuar më shumë për uljen. Ai duhet ndihmuar më tepër nga udhëheqësi i fluturimit, shoku Marko. Lufta nuk bëhet me sufler, shoku instruktor. Mendoj që ishte mirë, edhe në ngritje. Në pilotazh gjithashtu. Ulja, ulja ka rëndësi. Ai ka një ulje defektoze dhe për mua mbi të qëndron një pikë pyetje e madhe. Mos nxitoni, shoku Marko, ju keni përvojë dhe nuk do bëni keq ta merrni këtë student në regjimentin tuaj. Thank you.
Teresa Cavalera u shqyse të padiskutueshme. Ashtu? Po. Bilekët e thotë edhe doktor Lon. Më parë pi vinovil. Ku merr vesh nga jeta ti? Urdhoni, kaloni. Ti e qetë sot, fruturën në mosajn. Kurse unë me komandant Markon, a i s'te falë. Jo mërë buri dhe otë mëse mërë me frikë. Jo mërë jo s'kam frikë, po se se njëm kur fruturën me te. Se s'ka një jetë rënda i. A sërët një? Buri është i. Skëndo, lutem ka zërë. Avash, mërë, avash. Shtyrë, mërë, shtyrë. Shtyrë se m'plase. Qistar në erore. Je bërë animal. Ku që në gjithë të ushqim qarem? Në një dizë të ngrija sa vjori. Fol, ti fol. Urdo? Luani ka drejt. Në tre muaj kështu e këtë. Tre muaj. U bën katre gjithë s'kemi artu. Apo jo, Astrid? Pas ta i këshu kam lindu. Edhe klima si duket. Tashmi, kur do të hap dasmen? Ndro më i të regjur 505-a. Mirë. Ashtu. Vazhdo. Kalonim bi objekt dhe plotësoni detyrën luftarake. Thank you.
Preno plotësisht. Njën dhe dyshe dhe pesin e pesa, futu në pikjat. Një kuptova ju. Planit është element i vështirë. Ulja është finalja, doktor. Dikush i ka nëmbëruar dhe ka nxjerrë se gjatë uljes piloti kryen qindra veprime. Plotësisht. Po vjen Astrid dhe jam diqen. Kujdes drejtimin. Baje në vëndorizën. Mere nga pak. Mere. Drejtimin, drejtimin. Futu në qëndër. Me këmën e majtë në baje. Fluturime përshkon mirë. Jo edhe aq. Gjithë një smundje kronike. Si do qoftë, ka një lloj përmirësimi. Pak, shumë pak. Për mua ulja e Astridit nuk garanton. I trëmbet shumë tokës. Në ajër vepron me shkatësi e siguri të madhe. Vetëm se kjo është pak, u bë kaq kohë. Ju duhet lutroni më shumë me të sokë më. Po që se pengon kjo, do ta vëmë plan. Baba im pyet shpesh për ty. Çto? Don të di se ç'ngjit në aerodrom. Njerëzit gjithnjë janë kurioz të dinë për aviacionin. Nuk është vetëm kjo. Imat ka punuar kur është ndërtuar pista. I kanë folur dhe për ty. Ai të pret. Ka dëshirë të të njoh nga afër. Do të më njoh. Prej këtij çdo gjë duket e vogël dhe e bukur. Si nga avioni. Si që ka një lidhje epokash në këtë vënd? Nuk di të flasë kaq bukur. Ti di të jetosh bukur. Një mbrëma. Mbrëma. Që bërët? Kur ke ndërmend ta shpallësh fejes? Po ja, nga vera besoj. Do ta festojmë së bashku. Në kohën tënde së shpejti. Unë i kam hipur breskës, jam i vonuar. Ju do t'vini krushit të aerodromit. Ti, Luani, Bujari, Skandua, Vasili... Dëgjo, Astrid. Komandant Marko nuk si kënaqi me uljen tënde. Dhe jo më kotë. Ti gjithë shka në ajre bën mirë. Bile shumë mirë. Gjithë punën e prish me afrimin pran tokës.
E fillon me gabime, pasojnë tjerët. E kuptoj, Musapo, se çka masu nuk e marrë vesh. Mos u mërzit, do ta gjejmë se s'bën. Shko fliten. Natë mirë. Natë mirë. Keni fjetur? Ja po pregatit e minë qikë për nesër. E sho, të bukur pregatit e po bëni. Ka qerë kemi biseduar për veçorit psikofiziologjike të këtyre fluturimeve. Pa gjumësia ju ullë tensionin, ju shkakton iluzione optike. Dhe pasa në shini andra me sua për atje. Hajt, nisë, iqi, hajt. Imi të terenit ton, dhjet në dhjet. Edhe kërkesat që lypë kjo detyre vështirë, njën nga ne. Me skuadrilin tuaj nesër do të futemi në grykën e projt thatë, në qifte aeroplanësh, në formacion të tërhequr, gjë që e vështirëson shoqërusin. Pas kapërcimin të qafës në Muranës, energjikisht do të marrim lartësi për të realizuar qitjen në poligon. Marko po i përgatit pilotët për grykën juk perendimore. Është nga ushtrimet më të vështira. Ku do të bëni futjen? Para lumit? Po, në projnë jeshil. Ka një këthes të fort ajo gryk. Duhet kujdes. Marko kërkon shumë. Ha, shoko Marko, shtron pilotët e grupit së. Në regullë, shoko komisar. I kam ndarë. Ja edhe plani i fluturimit. E paske marrë vetë astrejtin. Mirë ke bërë. A i djallë duhet një mure seriosisht. Ashtu është, po e nuk bëhecën me shokët dhe ullin vazhdon të bëjt dobet. E patë vetë sa ke qerdi pas qitjes në detë. Ne kemi mendimin që Astrid ish nga djemë të mirë që nga kanë ardhur. Me shumë vullnet, vetëm duhet një mure pak. Po, ullin nuk bëhen drejtë dhe kjo është kryesori, apo jo? Merë në kujdesin tënë, Marko. Ti ke përvoj shumë. Po edhe Musaj? O, të dy, të gjithë bashkë. A vjen ta kalojmë vitin e ri në fshat tek unë? Dhe të rri këtu me shokët si gjithmonë. Atëre po bëj një telegram në shtëpi dhe po i lajmëroj që të mos më presin atë natë. Bërtheu. Ti në pilotazh dhe pron me siguri. Në ullje ke luhati. Luhati e të këndin. Duke ruetur këndin, ruan edhe shpejtësinë edhe lartësinë. Kurse ti herë zvoglon, herë rrit pa që nevojë. E di si është puna, Musa. Sa jam në ajër, më duket sikur jam mirë. Sa po prekë kuptoj që jam ulur keq, tronditë të gjithë avioni. Hajde bre ju var. Hajde luj po jam. Hajde luj. Moj zemrush. Moj zemrush. Sirin sikur ku. Mësojeni djaloshin. Moj zemrush. Moj zemrush. Ja nuk vetëm në televizion ime. Po në shëndet tani si shëku. Po shoh ti. Ja, amar ti mos na trove. Mund jali mirë nuk në televizion, ke gabim. Ti lutem shumë shoj. Jers. Ka fajin që do të më thosë gjithmonë. Futem pesë me moti. Un jam lojtar me peshë, mori djal. Hajde si star na era. Çfarë bën këtu? Haj, gjithë këtu. Gjithë. Shpejt, në përdoma. Ka rregull këtu. Doktor, të lutem, mirë. Kur të bëni familjar. Kush të vjet ju vërë gjumë? Un. Haj, nisuni. Gjithë. Kam zënë matë katër lëvizje aty. Në përdoma. Haj, haj, haj. Na fal doktor, po u habitem pas lojës. Po ka fajin bujari. Kush orum? Ti po. Ti orum lutë. Un të lutem. Ja pjesëm shumë. Un e shtepa. Gjithë. Na bëni mirë. Haj, gjumë. Ja shikojmë nesër. Nesër kemi fluturim. Mua 312-ës më lejoni ngritje. Ju lejoj juve.
Qepro, si shkam thënë, mos si që mos shas gjenga ko, sepse fluturimin gryk kërkon vëmëndjet male. Ajo gryk të gjerë në fshatin tim. Matan është një plaj, gjithë vreshta. Qërush që i bëtë atja, pa jo, komandant. Kur të piqet, dërshkoj bashkë pa tjetër. Koda një astrit. Deri kur do të mbash avionin tim tënë? Dersa të vinë tekniku tjetër nga leja. Si shkon puna me montimin avionit ri? Mirë, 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 hajtë tani. A ka shumë punë? Qetësou, qetësou. Ma përpara fluturimin gryt nuk lejoj. Kurse tani e bën gjithë. Edhe ti mirë dhe dalësh, më dëgjo mua. Dhe prellat, të gjitha në shenjë. Të gjënë, mos kemi fjallë. Dhe 505 ju lejojnë ngritje në qifë. Komandanti ndryri në shkëputin e aeroplanit. A i ka përvojt mëllë, pa bënë kështu. Mua më përqenë ngritja e stritit. Shkëputet e shu, vetëve ti. A striti nuk më duk mirë. Nofta nuk duhet lejuar këtë dronte. Ti pse nuk ndryre? I thoshe Markos. Doktori, shta? Nuk e kam fjallin për shnetit. Do të fluturojnë mirë, po e. Të pregatitë të cifti 110-207. Zë vëndin formacion. Banim, parëshqitje, i kuptovën. Mosu afro. I kuptova. Mosu largo. Afro dhe pak. I kuptova, afrohem dhe pak. Aty qëndra. I kuptova juve. Më lart. Më lart. Pak më lart. Ju kuptova juve. Putemi. O shme vërësi. U shkon. Ullu të them.
301 Shqiponia 2, 301 Shqiponia 2, si më dëgjon? Shumë mirë. Ndodhe me 505. 505 u këthuje në bazë. Lejoni plotësimin e detyrës. Ju lejo ju. Shqiponia 2, Shqiponia 2, si më dëgjon? Ju dëgjoj mirë. 505 nuk erdhi në qytje, lidhuni me të. 505, ku ndodheni? 505, përgjigju. 505, si më dëgjon? Qëti ka të ndodhë? Mos ka takë mire, ose ka ndë i të fekë. 505, si më dëgjon? 505, ku ndodheni? 505, përgjigju? Nuk shoh top, jam mire. Vetëtimo, vetëtimo. Dishti 505, ju kuptova, Shqiponia 2. Sa ujke 505? 650 litra. Po dëgjove vëmendje 505. Merr kursin 300 grad dhe vazhdo në atë lartësi. Ju kuptova. Me lejoni ulje në mua 300-ës. Ju lejoj juve. Ta pse po vini nga një? Diçka u ka ngjarë. Pesin e pesa, do tani u mbele lartësis. Ju kuptova juve. Më të gjove më mëndi pesin e pesa. Do ullim i bashkë, më kupton? Kuptova. Sa ujke e pesin e pesa? 500 litra. Mi fillo tani rëdullohë djata. Kuptova. Ruaj kursin. Ju kuptova juve. Aerodromin e shikoj. Stabilizo. Hum lartësi. Hum lartësi llogarit uljen. Jam në 450 metra. Vazhdo humbjen e lartësis. Stabilizo. Redinin. Redinin 505. Lartësin. Jam në 50 metra. Vendoset redinin. Ruaj këndin. Mere gazin, stabilizohu, mere gazin, mere gazin, mere! Në vëndë mba dorezën, mos e lëviz, mos e lëviz! Freno, freno, freno! Ruaj qëndrën, mos dil nga pista! Ruaj qëndrën, mos dil nga pista! Jam me dobi që kam parë. Dhe ishtë bëje? Unë mendova se... Ja, se ku arrite. E dija që kështu do të përfundonde. Që nga thyër amortizatori rrotës parë? Bëhet, bëhet. Gjithë një më është tërhequr vrejtin nga komanda për ullin e dobet. Kësë më në zgjë? Komandanti ka zbuluar të mamë për shtoqit e mija. Unë nga ana ime duhet punoje më tepër. Duhet tak shok të marrdhënie me tritë. Le të mendohemi mirë kur punoj me ta. Se në ullë që rjedhin pasoja që s'në imë rësmenje. Ka që kishë? Më qetë shok, më qetë. Gjatë kësaj analize dolin edhe disa metat të tjera. Si këndi shumë i thelli Luanit, nxjerrja e ullët mbi poligonin malor nga noci e tjera. Por më rëndësishmja është ngjarja e stridit. Mos kryerja e detyrës dhe më pas ulja e dobët e ti, e rrezikshme mund themi, na bën që të nxjerrim mësime. Ç'kemi bërë ne për të animuar Astridin? Pak,
Shumë pak. Pak ne, pak edhe i vetë. Po pse kështu do ecim? Veprimet kanë nisur me gabime qysh në metat e para të turimit. Secili të nxjerr mësime nga të metat e sotme dhe të mërë punën. Kam dy fjalë, shok. E kam ndjekur Astritin hap pas hapi me shpresë se në këto muaj që ndodhet këtu, do të korrigjonte defektet. Mi po si që pa dhe vetë, unë si komandant të gjitha do t'ja falja, por t'i shmangësh dhe tyrës është e palejushme. Ky është faj, shok. Dhe faj dënohet. Nuk do të meremi vetëm me Astritin, shok. Në këtë analizë doli që kemi shumë punë për të bërë. Ndërsa çështjen e Astritit do ta shqyrtojmë në organizatën e mbarë. Atëherë, shok të lirë. Astriti është bërë vrerë. Do mos do? Mund të kishë ndodhur dhe më keq. Komandant Marko ka jetë rënë. Nuk pëlqeve fare kur erën pikjati. U fute me këndë shumë madhe, dhe kjo bëri që predat e parët mos godasin që në të objektivit. Herën e dytë e regulove pas a parë bënë. Komandanti duhet të ndihmonte Astritin aty në grup. Kam frikë se do ta pezulloj në fluturimin. S'besoj, nuk më mërmend. Ai djalë po na mëson se si të njohim më për gabimet tona, Marko. Është i sinqert. Po lera të dreqel, 100 tërt kam thënë, nuk të bën mirë. E me këtë nervozizme që ke ti në ditë do na bësh të mblidhemi edhe për ty. Fluturimi kërkon qetësim. Qetësia lëni u bë kaq kos nga ndodhur kur. Ke harruar, komandant, ke harruar. Astriti ka fizik të fort, refleks edhe tension të mirë. I di, gjitha i di. Po për atë që ndodhi në gryk, çtua? Unë javë shkaku ngarkesës emocionale që kanë disa njerëz në momentet të caktuar. Ti ke gjitha të përvojë. Por si duket ke harruar se dikur ke qenë edhe veti ri. Përfituro vetën 20 vjet më parë. Atëherë do të kuptosh se si duhet të sillesh me të rinjt. Takti është gjë e madhe, Marko. Është i paaftë dhe pik, doktor. Takti, takti, po qënë takti këtu? Nuk është me të thënë, është me të dhënë kjo punë. I kisha folur ashtë për Albanës. Pas ka raportuar? Nuk ponë. I humbet besimin për të bërë diçka. Duar regu në shpi. Ti sillesh me të si ndojnë komandant i rept. Fli, fli tani. Marko, ti gjithë mbas ditën ke qenë nervoz. Çke? Qore, gjumash. Po presin tjerët. Po ore, tundu. Shkoni, shkoni. Mos i dramatizoj gjërat. E pe sekretarin si odhe i fjallin të këformat e punës? Tek metoda. I dojit sa komandant Markus. Hajde, qo. Ikdi, ikdi. Hajde, limon shok. Hajde, një shpejt se po fillon neshja. Po ju po ju presin. Shkoni, shkoni. Mirë. Kjo njari i vuri ka pak të gjithave. Ta mbyllim dosjen si në një jetus pa vullnet. Si në një mjek i pa aftë që e lënë smunin për parojë. Si e ka nisur, do të vritet, dhe atëhere pendimi do t'jeti i kotë, shoku komisar. E, Marko, Marko, si nuk më kupton, gjanëm. Unë flas me ty si shok, si komunist. Keni drejt, shoku lek. Kesh faqë nervozize me Astridin, edhe në tokë, edhe në ajë. Ndoshta? Ja se keni qenë para se të futeshit në grykë. Në këtë formacion,
të mos e bëni të ushtrimin. Duhen krijuar kushte për shoqërusin. E pranoj, kam qenë nervoz. Por unë nuk jam që ti përgdhelin pilotët. Dakor, të sillemi me takt, po kur ke të bësh me njerëz jo të aft? Duket se është e kota, zjasim. Le ti liroj vendin një tjetër më mirë. Nuk jam dakord me ty. Ai djalë duhet ndihmuar. Ai djalë nuk bëhet pilot. Më gjaftohet, shoku Margo. Shokule, kuptom drejt, nuk kam asgjë me të. Ai është djalë shumë i mirë. Po unë duhet i paraprit keqes, prandaj ngul këmb. Ha, Astrid, nuk bën mirë. Pluturimi ka nevojë për ushqim. Nuk më hahet. Unë nuk kam asgjë me ty. Por mua më shqetëson përgatitja jote profesionale. Nuk dua të ndodhë gjë, më kupton, besoj? Ju kuptoj, shoku komandant. Unë e di që askush s'ka lindur i ditur. Dhe shkolla nuk ti mëson të gjitha, dhe këtë e di. Por ama një gjë duhet ta kemi të qartë. Cili do të duhet të zërë vendin e vet? Shoku komandant, ju kuptoj. Por ama që nga shumë e vështirë për njeriu që të ndahet nga profesioni që dëshiron. Shumë gjëra për njeriu mund të jenë të dashura në jetë, po ja që s'mund të arrish të gjitha. Ja për shembull, ti mund të bësh një inxhinier apo ku di unë shoku komandant. Nëse. Sidoqoftë në mendimin tim, e kam shfaqur dhe komisarit dhe nuk dua që nëse të thuash se Marko e kishte në dorë, po nuk deshti. E ka ndarë mendjen. Kur të arrish lartësinë 4000 metra, kontrollo balancimin e avionit në të gjitha shpejtësitë. Dakord? Ju kuptova. Nuk u theqje, po shkoj vetë, çu skanda. Kur të vesh në ulje, ngjish avionin. Se duhet shoh sa rezistent janë amortizatorët tan. Kuptova. Gati, shoku Musa. Ju faleminderit. Sa e ke lartësi? Jam në 1500 metra. Si e shikimi 102-shi? Shikimi i qartë. Merë lartësi. Ju kuptova juve. Do dhe mbire. Vazhdo të marrë. Ju kuptova juve. Qinë e dyshi, sa e ka i lartësin? Përgjigjë më qinë e dyshi. Nuk ju dëgjoj mirë, motori nuk punon. Qinë e dyshi, që po njetë me ty, më përgjigjë? Ju dëgjoj dobet, motori nuk punon. Qinë e dyshi, sim dëgjon, vetëtima, lidhojmë i qinë e dyshin. Vetë tima! Ju kuptova, 102 ndodhet në kuotën e 30-ës. Provoj edhe një lëshimin. Nuk lëshohet. Qine dyshi, sim dë gjonë, përgjigj mu. Ju të gjojt dobet. Drito avionin nga Kneta dhe pregatitu për katapult. Ju kuptova. Kontrollo rripat. Kryo figurë.
Vazhdoj humbin e lartësisë, ju dëgjoj dobët tani. Çka ndodhi? Defekt motori, nuk kam as lidhje me të. I dha shurë të hidhe me katapult. Ashtu? Vetëtima! Vetëtima! Përcaktoni vazhdimisht ku ndodhi 102-shi. Po i afrohet rajonit të aerodromit. Në mbi aerodrom. Po vjen, po vjen! Provoj uljet dhe të ruar. Hajde marë burë, të lovë të mësa. Që vindet në ullje me motor të shuar, nuk doja të zia besyve. Ti nuk e kupton se shdo të thot kjo. Rria t'jen kull në komandimi dhe nuk e mbaj mënë se që flisnja. Musaj ti ndodhi gjë? Si kokra e modës, pilot dhe sejsua kemi me rakun. Të gjithë? Astriti a ishte në aerodrom ku ndodhi kjo? Po, e puthe Musan dhe gati sa sjande. Vërtet? Çdo të bësh me atë djalë. Marko, mos e merrni nxituar. Është mirë të keni të gjithë si Musaj, po... Po për këtë më vjen plasje. Pse si kujtoni, se s'dua unë të ndimoj? Nuk dua unë që ja i tecë me shokët? Po ja që nuk bëhet më i rinë. Të një tjetë anë? Një tjetër. Ti shkojnë punë. Një tjetër. Një tjetër. Punë mbarë, shok. Një se vini. Kështarde? Stot. Do të montoni këtë muaj, apo jo? Do të montoj, mos sekretar. Shumë pjesë motorike kanë ardhur me defekte serioze, po ne do t'i riparojmë në vend. Në shumë degë të industrisë, kinezët na kanë sabotuar. Po thuhet gjitha makineritë që na kanë sjellë kohët e fundit janë defektoze dhe jo të plotë. E hile na kanë patur, sekretar, e hile. Ashtu është, dane. Ata kujtonin se ne nuk do të mund të bënim dot pa ta. Kërkonin na nënshtronin, të zgjasim dorën. Se mas është tjera parë, shok pagrën. Ne do të ngrejmë qilë këtë avion dhe pjesët që mungojnë vetë do t'i prolojmë, apo jo inxinjer? Ashtu është, o dane. Partia ka besim në forcat dhe energjit e njerëzve, o dane. Le ta marrin vesh dhe ata se ç'është në gjendje të bëjë një popull që e do partinë e vetë. A, është e bukur. He, kërkotorën. A më kërkotorën? Me këndër, o zambak, zambak i ba, përshëndesim pensionistët e blokut 20 lagjes numër 8, Tiranë. Unë vdes për këte. Punë e madhe. Ku po shkon? Në verandë. Po, vidhe unë.
bën Astridi? Është i mërzitur. Ngjarja në Grykja tronditi besimin. Asun nuk di ç'them. Nga njëherë më duket sikur komandant Marko ka drejt, nga njëherë sikur nuk ka. Kujdo më të ndodhin në jetë papritura. Zetem kjo gjë bën të bukur atë. Po Astridi ishte i ri, i fort, me pasion për fluturimin. Po ja që atë drejt uli herë bën herë jo. Sidoqoftë, unë them se me punë do të arrijë atë që ka sot. Ndoshta. Vesa ma kur e pashë ula shkeq, tha se theon dysh avionin. Ose bën nga i tragjika derbal. Shohim çdo vendos biroja dhe komanda. Mund t'ja japin komandant Markos patronash, mund t'ja japin dhe ty. Ndofta edhe ty. Ndofta. Duhet t'jemi më këmungullës në kërkesën e maksimumit nga pilotët e rinj. Unë jam dakord me ato që thanë shokët. Dhe i të rejë vëmëndjen para biros shokut Marko për mungesën e taktit ndaj varcëve. Kurse si nuk në lejohet ne t'i fyejmë ata. Pavarësisht se shoku Marko bëri autokritik, unë i bëjthiri si komunist të rishikoj vetë vetën. Kjo sjellje ka të bëjë me metodën e punës nga e cila rrjedhin pasoja të rënda shok. Si përfundim, propozoj që Astridin ta pizullojmë nga fluturimi. Ai patjetër kërkon një farkoje për të qetësuar. Kush është dakord me këtë? Dakord. Shkon mirë. Pa dyshim, teknikët tani i kanë duar të artë. Dhe dëgjove, kaloj shpesin e zërit. 210-a. Futu në rreth. Llogarit uljen. Kuptova. Kujdes kande. Engjiti. Është mjeshtër ai, s'ke që thua. Parashut, mirë. Freno, freno, freno. Mirë. Jebi që kravë t'jo. Jebi. A, shtu. Orë vazhdo. Martov, orë. Martov që qëpëtojmë një herë mirë prej tjetë. Të martohet shoku Musa njërë, a ju arrua fare. Ajo punë nuk aradhë. Këj vit edhe një javë ka shoku Musa? Besoj se vitin tjetër? Natën e vitit të ri, unë e kam gjithë damën time. Cilën? Cilën? Nuk e tërgoj se është sekret. Unë po shkoj të vasë Astridi. E lash në gjumë që cotë pa. Gjithë natën është për tjetër. Shpejt do t'jem ose i ku autobuzi. Erdhëm së në thank you.
shto të sriti? Hiç. Ju bën kaq kohë që nuk ka fluturuar. Mos e lini vetëm. Ju kam folur. Edhe me Lirikën ka kohë që nuk është takuar. Astriti është djalë me se. Unë kam besim që t'i ka përgjëzë bësh leqet. Nuk di që të themë, Musa. Astriti ka nevojë për ndihmën tuaj, komandant. Kalojnë vitë në ri? Në shpi, besë. Në shpi? Po mua Luani më tha se do të kalojnë bashkë me shokët. Biles kërkon të ftojë edhe Florën. Lirika, më duket se ëndra ime po merr fund. Kam vendosur të largohem nga aviacionin. Ty më pasë së të vjen mirë, por e ndjej që nuk mund të vazhdoj më kështu. Pas edhe komandanti ka të drejtë. Pse ti zë vënë një tjetri? Kjo s'ka për të ndodhur kur. E ke vendosur? Pa e mendon se çfarë do të thonë të tjerët për ty? Janë thënë plot gjëra deri tani. Kurse unë mendoja se ti nuk mund të thyesh kur, se i kam ngulës me vullnet. Ku shkuan të gjitha këto? Si kujton ti se shkollaj ti arrish të gjitha? Jo, Astrid, duhet punë, mund, yes. Tjerës. Unë nuk jam të rëmbur asnjëherë. Po ç'të bëj, pa eci si një anash i thyrë? Ti nuk duhet të rrihiqesh. Që është ky vendim për t'u larguar? 3 vjet në shkollë, 5 muaj në aerodrom. Kemi nduar mirë? Ne vërtet pezulluam nga fluturimi. Por kjo u bë që ti të qetësohesh, të përgatitesh, dhe jo të kapitullosh. Kapitullimi u përket njerëzve të dobët. Dje lezova edhe njerë karakteristikën të ndet shkollës. Të cilësonin të thjesht dhe punëtor. Partia ju ka dhe në balë të guximit. Ha, që më rjeshtu? Dhe ndëgjo, sonde dhe të vish pa tjetër në mbrëmi. Mere dhe atë. Filojmë stërvitin u shtarake të kjo, jemi 30 vajza. Kur? Javën e partë janari. Atëherë duhet qëtyr leja. Pse? Bujari thotë që e kanë zjatër shumë. Na kishë marë malë e dëmbli dhe ishi më shokulek. Këto mbrëmje në kujtojnë kohën e shkollës. Apo ja marë? Kujtojnë komandanteli. Qeca e rrët po me zemër të ma. A ishte i rralë. Atë kujtojnë kërë zume Leonin. Atëhera i sa që e mëruar në aerodrom. Tani ka filluar të thinjit. Zdesh që zdesh të lindet fluturon. Je keq me tension arterialit është.
E kam parasysh si unë zë. Ik mor tutje. Unë kam tensionin si 20 vjeç. Ama u laloni, zovaji zova. Flora, prej kosh e prisa këtë mrami. Se thuash, kam bizedura me liriken për juve. Nuk e dija ju ka thunë apo jo. Ju duhet më kuptoni, e kam seriosisht. Ne duhet njemi nga afër. Kam dashur të bizedojmë me shokun tane. Ju keni një babat mrekullueshëm, ai është një ndër teknikët më të mirë që kemi. Oh! Qarë më nështë të lena, po të qikon Dani. Gëzuar, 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 gëzuar. Dani, të vesh gjë në plan këtë vit, apo jo? Sekretari ka fjallën për djallë, o Dani? Një, di. Po, në qopë se doktori ka lezuar në revistre, fillova unë. Ka njësa metoda. Si ajo që më tregove për qupën e fundit. Igor, Igor, do tje. Igor, nuk të besaj ma unë. Si gjë, jo. Tja lem rallën të rive. O, Musa. Dë gjokë du. Qysh nesër do të fillosh leja. Të hikësh e të mos përkëthesh beqarë. Dëgur të shokë. Mirë të berë. Oj, po harua fare, mërë. Fjallë me dhe. Nuk i ki para stitin qilë, së kullet. Do të shojmë, o, Musa. Do të shojmë. A i duhet rifiloj se zbën. Apo jo, Marko? Gëzuar, Astrid. Gëzuar, Gëmanda. Kesh parasysh që në momentin e rrafshimit të avionit, rritet rezistenca induktive shumë shpejt, jo që çon në uljen e shpejtësisë edhe të forcës së vlitjes të avionit. Toka afrohet intensivisht, prandaj duhet merret dorëza e komandimit në letje, duke kontrolluar vazhdimisht afrimin e tokës. Mos humë lartësi. Mirë, mirë. Kujdes këndi. Mos u anë. Kujdes, mirë. Mere gazi. Mere. Kuptova. Shtyu qisterna erore. Kavate qisterë, qisterë. Sa mirë që filloj qënë. Kjo që po bën Astriti ja kalon edhe provimeve. Freno, freno, freno plotësisht, freno. Ashtë, bukur, bukur. Hip në luftarak. Si urdhëron.
këta emocion kam për atë djallë. Mirë që si për radiator. Si shkon? Deri tani mirë. Po vjen ullet. Maje me gaz? Akoma me gaz? Mere durezen, mere durezen, mere, edhe pak. Edhe pak! Astriti ka nevojë për ndihmën tuaj, komandant. Ai është djali i sinqert, që nga shumë e vështirë të ndash në profesion. Duhet kujdes me të rinjtë. Ndoshta mund ta pezullojnë nga fluturimi. Ai është këmbgulës. 505, ditë për sëri në start. Ditë për sëri në start, sëri në start, sëri në start, sëri në start. Pesin e pesa, si më dëgjon? Ju dëgjoj shumë mirë. Futun pilotazh. Ju kuptoj. Pesa vine ullje. Saroni e rodët dhe fenusë. Ju kuptova juve.